Mashkisse fketere në hëngëstacnumen zes, kënqirnere në pastumen mashkicere cmëna, pigmentain në shannere kam pëzuknere në pastumen nërë këntirneri arë që cmëna, cërënda berisunit heto mashkivre arë që cëre në ansën kalibëcesh, dhere kang nek dzer hënde punet cëtë vëstahucuna, jefskësek him novin nër kjank, eleza i het, eleza i gahnika, taknëvace hëhungji heci i meq, vore uni anere vakajli vere kang nuk akan hëtkusion, ajs zarmona hra shkentanineri hecin, uni hatuk hëtkusion, artedrume alantoin njot, alantoine hartecnume mashka, Navecnum jef hëtanume nër bëgjishneri arëqatsmana, në pastume mashki vere kangmana. Jete ajs njuta kirarvume martu mashki vre, ajn nëjpes në pastume mashki jerita sardatsmana jef bëgjishneri vere kangmana. Shnori felezej, ajs vere kangno hreshëri uzhe, këgana jef dzerton. Kënqirneri poharen arëzgakan jef jerita sardmashk, e leza i het. Tarika im bëzeri poharen anteritesk, e leza i het. Sef pigmenteri poharen metaksia gjerecik mashk, e leza i het. Ansankari het keri jef hë Hartje farohç mashk e leza i het. Antamene mi kane ankam oktagorsumit heto, duk kane katek zgali pëpëkucion. Bac mi toge kajs rëshëri hënë revolusiona, zër mashka avili hart, gjeghet sikjef me taksia darsnelu hamash. Mashki hënëm ki, angjera zanceli hamakark.